Me një veprim jo të zakonshëm, Ministria e Financave dhe Ekonomisë ka paralajmëruar bashkitë që kanë krijuar më shumë detyrime se do t'i propozojë Këshillit të Ministrave të caktojë administrator për të menaxhuar buxhetet e tyre. Ky paralajmërim është bërë me një udhëzim të datës 27 shtator nga Ministria e Financave Anila Denaj, dërguar 61 bashkive. Sipas udhëzimit, në muajin dhjetor do të ngrihet një grup pune që duhet të konstatojë bashkitë me më shumë probleme financiare, i cili në fund të vitit do të përgatisë raportin zyrtar në bazë të cilit do të veprojë qeveria. Kështu bashkitë do të kenë afat deri në fund të vitit të rregullojnë situatën e tyre financiare ose do t'i nënshtrohet administrimit nga qeveria. Sipas udhëzimit, administratori ka të drejtë ndër të tjera të japë urdhra brenda administratës vendore për zbatimin e planit të rehabilitimit financiar, të kryesojë negociatat me kreditorët dhe furnitorët për ristrukturimin e borxhit dhe riorganizimin e detyrimeve të papaguara ndaj të tretëve, me pjesëmarrje edhe të përfaqësuesve të pushtetit vendor. Sipas statistikave zyrtare të Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë, aktualisht detyrimet e papaguara të 61 bashkive në vend kanë arritur rreth 6.2 miliardë lekë ose mbi 50 milion euro. Kjo shifër rezulton me një ulje prej 7.8% krahasuar me stokun në fund të vitit 2018, megjithatë mbetet një shqetësim serioz. Në ndarjen sipas bashkive, 9 bashki mbajnë rreth 64.6% të stokut total të detyrimeve të prapambetura. Niveli më i lartë i detyrimeve të prapambetura u shënua në bashkinë e Tiranës me rreth 1.9 miliard lek apo 30.1 të stokut total, ndjekur nga bashkia Pogradec me 409.5 milion lek apo 6.6% e stokut total, bashkia Kavaj me rreth 406.1 milion lek dhe bashkia Vlorë me rreth 403.9 milion lek apo rreth 6.4% e stokut total të detyrimeve të prapambetura në fund të muaj qershor 2019.